rikthyer në të pjesë të tretë dhe të fundit, vjojmë ende të kemi Albina Kelmendin në Skype. Unë përfitova të të mbaj pak më gjatë Albin, se patjetër është një bisedë e këndshme me ty tani që edhe je qetësuar pak nga të gjitha aktivitetet që kanë ardhur pas Eurovisionit. Po flisnim pak patjetër për komentet negative. Unë dua që edhe tek familja jote të ndalen, besoj për ta është pak më e vështirë që ti menaxhojnë komentet si i kanë përjetuar ata, ndryshe nga ti që ke një kohë më të gjatë, je mësuar edhe më shumë besoj për ti menaxhuar. Për ta si ka qenë? Jo, faktikisht ka qenë njëjtë, ne kemi një jetë që merrem me muzikë. Babi dhe mami qysh para një kohë shumë gjatë kanë pas rastin kur kanë marrë pjesë në festivale të ndryshme, mami është vlerësuar me çmimet para. Po, megjithatë, aksesi në rrjetet sociale ka qenë pak më i kufizuar në atë kohë, ndaj edhe lind pyetja se tani çdo gjë është më e prirur ndaj komenteve. Pa tjetër ka qenë kohë tjetër, por ne kemi vendosë që mos të ndikohemi nga komentet negative, dhe pse shpesh herë na ka plasë zemra, se ne nuk mund të futemi me komente me njerëz të tjerë që nuk na duan. Ne thjesht kemi pas fatin që përkundër artistëve të tjerë që kanë marrë pjesë në Eurovision, ne kemi pas një mbështetje shumë të madhe dhe të rralla kanë qenë ato komente negative. Edhe nëse dikush ka shkruar ose ka thonë një fjalë në aspektin negativ, kanë qenë njerëzit ata që ja u kanë treguar vendin. Kështu që nuk ka pas vend për reagimin tonë, ne thjesht pasi që ka përfunduar gjithë kjo eksperiencë, jemi mundu me i tregu publikut që nuk ka qenë e lehtë për neve, dhe edhe neve na dhem zemra kur shohim që dikush nuk e kupton atë që ne po e ndjejmë dhe ne po mundohemi me përfaqësu. Un vetëm mund të them që ne me shpirt, me zemër edhe me gjithë energjinë tonë jemi mundu me jap maksimumin tonë, pavarësisht sfidave që i kemi pas, pavarësisht që na është dasht, shumë gjëra ti bëjmë vetë, ne nuk jemi dorëzu që ti përfaqësojmë shqiptarët në mënyrën më të mirë. Albin, ti undjeve më mirë që ishe me familjen të da, kjo një lloj sigurie, apo ishte përgjegjësi më vete, dhe si e përjetove faktin që ishe me të gjithë pjesëtarët e familjes tënde? Pa tjetër që është përgjithsi në vete, sepse imagina kur unë isha në qendër të skenës dhe familjen e kisha mbrapa, shkojnë edhe gjatë performances, ke mendime, apo shkojnë gjithka mirë mbrapa, se mos po ndodhë dikujt, diçka, një fatkeqësi, ose skena është e madhe, emocionet shpesh herë janë të papërballueshme, por që gjithë familja kemi arritmi përfaqësu mirë, dhe sigurisht unë kam pas besim kur e di që se cili është profesionist në atë që përfaqësojmë, dhe nuk ja kam pas frikën, sidomos sa i përket këndimit dhe performancës, thjesht kemi dashur me pas edhe fatin, pak edhe emocionet mi pas në anën pozitive. Pra nuk ja kishe mirakun dikujt, njëri në mënyrë specifike, sepse gjithsesi siç e the edhe ti, prindit e tu patjetër janë mësuar në një farë forme dhe të performojnë, të marrin çmime të ndryshme, kështu që nuk ishte një eksperiencë e re për ta. Faktikisht mamit pak ja kam pas frikën se është shumë emocionale, ashtu siç unë, por që ka arrit me i përballu shumë lehtë. E kam pas frikën edhe tek festivali i këngës, sepse mami emocionohet shumë, sigurisht edhe babi kur i shef fëmijët e vet në skenë duke korë suksese, ato duartë rokitje, por që e thash fati jonë që emocionet kanë qenë gjithmonë në anën pozitive. Duke qenë se e gjithmonë shumë e sinqertë, a ka diçka që publiku nuk e ka kapur në ekran dhe që ka ndodhur, vetëm ju e keni kuptuar, diçka që nuk shkoj si që me ndonit? Qoftë edhe në prapa skenë, po sidomos në skenë. Në provën e fundit, atë që publiku nuk e ka pa, ka qenë data 10 maj, një natë para gjysmë finales, që kemi pas provën shumë të rëndësishme dhe para juris, aty ku i kemi marrë votat edhe me publiku në salë, gjithaj publik. Unë para se me dalë në skenë jam rëzu shkallëve, kështë që ajo ka qenë diçka që... Ajo nuk është kapur si gjë, sepse ka qenë... Jo, ajo nuk është kap, i kemi ato 30 sekonda para se dalim në skenë, edhe është këgja duhet dhe hapa për me ecë, dhe ka qenë shumë e papritshme, sepse unë jam gjitë 2-3 herë në atë skenë, dhe me datën 10 në provën e mëngjesit dhe në provën e pasdites më ka ndodhë dy herë i njëjti skandal, po edhe sigurisht që kam pas lëndime, por
në ato sekonda, se unë thashë kemi pas vetëm 30 sekonda me u pozicionu në skenë, dhe mua më është dashë që të pozicionohë më heret, sepse është dashë mu pregadit skena me të, me gjitha këto, me qenune në pozicionin tim, dhe ato sekonda, ato 3 sekonda e keme ndu, qka nëse unë tërhiqem edhe them që nuk jam mirë, edhe një performe e komar fuqi, energji që mos me stopu, jam vëzu, jam shumë kam edhe kom vazhdu dhe pse kom pas dhimbje, unë e kom vazhdu performancën. Dhe nuk është dukur asgjë, prandaj edhe të thash që dua të kuptoj pak më shumë çfarë ka ndodhur mes jush, nëse ka patur në një episod, sepse të paktën në kamera nuk është faqur asgjë, ka dalë aty syri i keq, a besoni ke syri, a kishte një këshill që mami kujdesej të jepte? Po gjithë njerëzit na thonin, a i keni udrat, po ne s'kishim udra. Po sigurisht edhe këto për mësysh valojnë, se njeri nuk është që i ka qef me bestun këto gjëra, por ja që realisht edhe ndodhin, sepse unë thash, dyhere jam gjithë në atë skenë, pa asë një problem, edhe asë që më ka shku mendja që unë e moj me urdzu shkallëve, por ja që ka ndodhë dhe realisht nuk është që ndoshta edhe s'ka reflektu, sepse e kam dalu vetën që është dalu pak që nuk kam qenë mirë, por që e kam marrë vetën pas taj thjesht, i kam fol vetës që duhet me vazhdu edhe pas performancës pa. E shikojmë. Dhe është mundësi që duhet e shfrytëzosh, që të vjen një herë, ndoshta vjen edhe më shumë se një herë, sepse ndoshta këngë që mund të sjellësh mund të çojmë prapë në Eurovision, siç ndodhi për Loren, e cila arriti edhe të fitonte madje. Me kë ke raportin më të ngushtë nga pjesëtarët e familjes? Po me gjithë jemi njëjtë, tani nuk mund ti veçoj, kuptohet që me mamin, me babin, me vëllain Albinin, ne kemi ma shumë raste që na bie me najtë shumë bashk, sepse bëjmë muzik bashk, por edhe raporti jonë si motra që kemi me Sidorelën edhe me Vesën, është diçka që mu më bënë me undje mirë, sepse ne jemi mësu që gjdo dit me u taku, gjdo dit me u pa bashk, me bisedu në telefon edhe në qovë se nuk jemi në vendin e njajtë, kështu që raporti është i njajtë, thjesht mu i me vequ që ndështa ne motra tani, kur rritesh, kur martohesh, ndryshon vetë ajo lidhja, se sigurisht edhe me mamin është, jemi mësu me folë gjithë dhe. Me gjitha të tike, patur këmba këmbës edhe bashkëshortin me vete. Unë shia foto që postoheshin vazhdimisht, duke që ke patur një përkraj dhe mështetje shumë të madhe edhe nga i vetë. Bëse kjo të ka dhënë edhe një forcë mëtej përveç familjes që ishte në skenë, në? Po, pa tjetër, Valoni ka qena i mbështetësi kryesor, i cili e ka marë përgjithsin më të madhe, sepse ne ishim të angazhum dhe Valoni na ka liru komplet nga ato streset tjera, nga angazhime tjera përvec atyre punve që pa tjetër ne duhet jemi prezent. Ka qenë shtylla jonë kryesore që edhe momentet kur ne shpesh herë kemi ndjeve të në të lodur edhe para dërzimit në atë aspektin që jemi dëshpru shpesh herë rrugës, ka qenë ai që na ka mbajt edhe na ka thonë mos u dorëzoni, sepse ne e kemi pas ëndër këtë rrugë, këtë eksperiencë, këtë moment, edhe ta shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë, ta japim gjithë shkafin që ne t'ja kalojmë në mënyrën më të mirë, por anën tjetër, Valoni ka qenë me një ekip shumë të madhe prapa vetës, përveç delegacionit të RTS-s, ka qenë me produksionin tonë publikon të cilët nuk janë dalë duke punu edhe janë mundu me në liru nga gjdo angazhim tjetër, si që thash, vetëm nga ato që ne pa tjetër në është dashtë me qenë bashk, me marë një vendim bashk, ose me qenë prezent në një vend që neve në është dashtë pa tjetër. Dhe kjo ka qenë dhima jonë ma e madhe që ne kemi qenë të liru nga këto gjëra dhe kemi pas përgjithsi më të madhe, vetëm e këndu mirë dhe performanca me na shku mirë. Albin, duke qenë se ishte i vetmi që mungonte në skena, e kemi nduar si opcion që mund t'ishte edhe ai pjesë aty në një formë apo në tjetërën? Pa tjetër, Valoni merret komplet me diçka tjetër, thjesht e ka shpirtin e një artisti, e dën muziken me shpirt, edhe gjithë shka që ka dëshiraj është me mpa në skena të mdhaja, në skena të rëndësishme, me kongë shumë të mira, kështu që është një mbështetës shumë i madhë
imi për të cilën e di që jam me fat, sepse mbështetja bashortit ka shumë rëndësi të madhe, edhe unë kam pas fat që me pas këtë mbështetje shumë të madhe që shpesher nuk mundem me u shprej atë që Valjoni ka qef me pate kone dhe me arritë. Onë, kështë që kjo për mu ka vlerë shumë të madhe. Sigurisht. Albin, ishte dhe Rita Ora në Eurovision që performoja, patut mundësin si dy shqiptare të takoheshit? Ndodhi një takim? Jo, kemi pas dëshirë shumë që ta takojmë Rita Oren, por Rita ishte në gjysëm finalen e parë, ndërsa ne ishim në hotel, duke shikuar gjysëm finalen e parë, dhe nuk kemi pas mundësi me u taku edhe për kundër dëshirës të madhe. Mirë, gjithsesi besoj që nga ana tjetër ka patur një ndjesi pozitive për faktin që kanë qënë dy shqiptare pjesë e asaj skene, pavarësisht këti takimi të munguar. Në 24 orët e fundit ka patur edhe komente, apo kam lexuar që mund të ketë një përfaqësim tjetër nga ana jote në Eurovision, për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Që ta sqarojmë edhe këtë pikë. Unë veç ka marrë disa oferta, si ta them, mundësi bashkëpunimi me disa shtetet të cilët më kanë ftu me marë pjesë në festivalet e tyre, me mundësin që mund t'i përfaqësoj në Eurovision, për gjithë shka është në bisedime si për ka ko deri 7-orë, 8-orë, nuk e di saksisht kur i mbajnë ata festivalet. Cilat shtete janë, nëse mund t'i themi? Po tani edhe nuk mund të flasë me shumë detaje, po për diri sa e kam bërë publike shtetin e Suedisë, është diçka më serioze edhe kaq mund të them për momentin. Mirë, ne gjithsesi në momentin që është Albina Kelmendi në atë skenë, do të na bënte gjithsesi krenar, pavarësisht përfaqësimit që mund të zgjidhe nëse me Suedin apo në një shtet tjetër, por derisa jeni ende në këto detaje që po diskutohen, ti ke nisur tashmë punën edhe me projektet të tua, vetëm pak ditë më parë ke publikuar edhe një këngë, kështu që besoj edhe angazhimet do jenë të shumta pas Eurovisionit, kështu që ne të urojmë sa më shumë suksese, të falenderojmë shumë që ishe edhe në vizionin e pasdites për të ndarë këtë bisedë që unë shijova shumë. Falenderoj shumë. Faleminderit shumë edhe juve, dëshira ime do të kishte qenë që të ishim bashkë në studio, por ju besoj në keni mirë kuptu, sepse me të vërtet pas një kohë gjatë kemi pas nevoj me qëndru në vendin tonë ku jetojmë, ku e kemi punën, ku i zhvillojmë punë tona dhe nuk kam pas mundësi me ardhë në Tiranë. Kështu që faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi edhe për mua. Je gjithmonë e mirë pritur në studion e Visionit të pasdites. Albin, jam e sigurt që edhe suksese do jenë të shumta për ty, do të kemi raste që të flasim edhe këtu. Unë të falenderoj edhe njerë që ishe në Visionin e pasdites. Faleminderit shumë edhe juve. Ne kemi ardhur këtu në fund të emisionit për ditën e sot, me sigurisht takimi jon është si gjithmonë, në 17:50 në ekranin e Vision Plus. Qëndroni me ne.